Qofse ministri i brendshëm si dikto detajesh që zëse nuk ka. Jo, as do ti dije. Dhe ministri i brendshëm nuk duhet i dije detajet e hetimit dhe s'do të fusi hundët në detajet. Dhe unë nuk i përzi duart as hundët e mia në detajet e holla hetimore. Po as përgjigjësi. Pra syse çështja është në hetim. Ne të gjithë e dëmtojmë çështën kushdo që jep. Me dashje, pa dashje, me dashamirësi, me dashakeqësi. Detaje operacionale ose detajet e dosjeve hetimore e dëmtojnë sepse është një dosje shumë serioze. Është një dosje shumë serioze. Dërto është goditur një prokuror i Republikës është goditur një në mes të autostradës, po, në mes të ditës. Ne ende nuk e dim sepse këtë do ta dije prokuroria kur të konkludojë nëse është goditur si prokuror apo është goditur si individ. Kjo ende nuk është e qartë. Kush e ndan prokurorin nga individi për sa kohë i mban statusin? Montoni mund të jetë goditur për një person tjetër, nëse është goditur për shkak të cilësive të prokurorit apo është goditur për arsye të tjera që nuk lidhen me prokurorin. Ne duam detaje në fakt, ne duam të dim a keni ju paraprakisht një pistë ku po jetohet? Kemi, sepse ju në fakt na thatë që ndjekni, keni kohë për ndjekur dhe gazetarët dhe faleminderit që na ndjekni. Është lajmi, por ne duam realisht atë. Lajmi shumë i madh është fakti që policia e shtetit arriti në një kohë rekord të siguroj prova të pakundështueshme, të cilat identifikojnë autorët e këtij krimi. Po jo shkakun e jo shkaku, shkaku është më i rëndësishëm. Por kemi arritur të identifikojmë ata, jo unë, me prova të pakundështueshme, të paktën njërin prej autorëve. Deri tani, sepse gjykata deri tani nëse bëjmë ashtu apo jo. Se zoti ministri ku ka interes të flas, ka detaje për provat e pakundështueshme për këtë. Po keni thënë ju në media këtë. Po të lutem, e kemi thënë ne. Po faleminderit që na ndjek zoti ministri, por ne duam të kemi rezultate. Sepse në fund fare pavarësisht personalitetit të Arjan Doj, ne duam të dim, sulmi ishte ndaj prokurorit për shkak detyrës apo ndaj personave që e shoqëronin apo për të dy bashkë. Po ju duhet ta frenoni padurimin, ta frenoni padurimin, dhe të keni durim për të pritur rezultatet një hetimi serioz. Edhe kjo gjëja ka qenë madhe për një arsye shumë thjeshtë, se ky prokuror në detyrë u sulmua ashpër nga kryeministri dhe zëvendës kryeministri. Por këtë u bë u bëka shumë zhurmë, ha? Kjo është arsye. Nëse është goditur i zyrtar i shtetit përveç se. Një zyrtar i shtetit, që pas Kerdilajt Konomit, ky ishte rasti i dytë që goditen në këtë formë një person që ushtron funksionin në sistemin e drejtësisë. Dhe unë besoj që këtu duhet jemi pak serioz dhe sinqerisht kjo është thirrje për ju që ta jepni të qartë të kuptojmë ne dhe opinioni publik se çfarë ka ngjarë, është goditur ai zotëria për shkak të detyrës apo ka histori tjera? Po, sepse ne nuk ju kërkojmë detajet hetimit. Jo, po unë e kam pa mundur të shuaj këshërin tuaj për me përfundime të cilat... Së shtejnë e zoni ministrë të opinion. Pa dalë hetimit që të të... Problemi është tu që këtu po bëtë një hetim. I vetëmi lajmë që vlenë dhe që duhet na inkurajoj pozitivisht është fakti që policia falë 1001 rrethanave, po falë dhe angazhimit saj, arriti të kapi prova të objektive të ndërë dhe sajnë. Zotileshe, vedem sekundë, Zotileshe, shqetësimi është tjetër. Pse policia nuk e parandaloi atentatin? Policia nuk është për të gjetur autorët mbas i vrasin. Është për të parandaluar vrasin. Unë besoj që policia kjo është dhe ndërkohë 4 ditë më parë unë mund të nxjerr tani. Hoxha këtu ka thënë që në Durrës pritet këtë goditje të mëdha si pasojë dhe policia se di, gazetarët e din, e njoftojnë jo rastin konkret të ky dhe. Policia di dhe se parandalon. Detyra e policisë është parandalimi, jo të kapim brapa. Detyra e policisë është parandalimi dhe goditja. Ma gjeni pak deklaratën e Tanoxhës. Në qoftë se funksionon parandalimi, funksionon zbulimi. Në këtë rast ka funksionuar zbulimi, nuk ka funksionuar parandalimi. Po, bëhet fjalë për një krim që pritet dhe paralajmëron gjithë qytetin e Durrësit. Mund të pritet, nuk e di kush e priste këtë. Si gazetarë, ma keni pak lajm. Ju sigurisht sot po flisni në funksionet e ministrit, pra për pjesën politike, hartimit politikave, për rendin e sigurisë, dhe nuk po flisni pra si drejtori i përgjithshëm i policisë që keni të dhëna mbi operacione konkrete. Atëherë, ju nxorët një statistikë aty, dhe sigurisht që unë referuar statistikëve policisë shtetit, kam shifra,